Kam lan, qështu mas dore, ka hap live-in, e mora në telefon si burrë 10 herë, s'ma, Petriti është shumë, më ka hap live-in të rreja ne, e më tha mu fus semin e Dubajt atë. Unë i thash fut semin e Dubajt 10 herë vajzën në shap, ta fusi. E ka shë shoku, tani hot vjen Lene vrasi, mos e po të vrasi vlla tjetër. Lene mos e shaj Petritin. Si ka baj bërë le shak Semi vdek Dubajt, nana Semi cia, si ka bërë El Parubi, a si gjë. A si gjë, si ka bërë rëp të shtëpisë, i send vogël më ka njek ka javë, tu më ngacmu, qysh ke gu fundi jo tjerë, më ka njek. Po aty u qetësu më, se s'desha me e bë të madhe, u qetësu më ka njek nga mrapa ditë për ditë, bish, veç tu më ngacmu, për me më fut në i kuj, se ka ngel pa lek, mi ma lek semit. Unë semin nuk du me e shoh, se e di ti qysh është muhabeti, e kam lan. Shit Petrit Logu ta fusi. Ta fusi, më lek. Ti sem basha dush, Semin po pas, po të fusi Petriti. Semin po, Semin kjo burr vjen në takon mu, që kum ka në Europë. Ku dojnë? Le ma xjer, Si kush du? me taku ty më? Kush me taku ty? Kush me taku El Parubi, Miza? Po lëne atë, plak. Po le mos e shaj Petritin, po Se lëne se kam na bërë kena ne gjë, kena ma kena xjer, si kam bërë gjë. kena ne me orë me të një aty, po lëne se. Po Po xjer, lin më ka privat, bërë mos e qafe shaj di kështu. o en. Në gjëdi, oje, ato më shoh vetëm. Unë i rash 10 herë në telefon, dil nga live-i, edhe po dush ti bëj kopje ti shet ti shofish, i thash dil nga live-i, hajde merru me mua në privat, maj ti live-in hap. Unë i thash si një dile merru vesh me mu, ka tan ditën që ato më ngacmohet zia nga mrava, nga ngacmohet dhe mram, edhe jam ka para në shafi herë, ka shku me gjik gruan e vet ke vëllezit mi. I kam thënë vllajt mos i zhuj, i kam dhënë buk, i kanë pagujt edhe rrugën mrapa, ka ik mrapa, ka një punë vet, si kam ra në qafë mram, ka para di herë me shtë lojna, me shtë lojna interneti, jo, zia. Edhe nuk e shera para, e shera dytë Petrit Logu. E dyta ti Petrit Po Logu. lëne, Rregull. Dëgjoj mu. Më kanë marrë dëgjoj, vllazit, të Lëne, kujton se më hakari mo për vllazit tuja Petrit Logu. Unë ta shi racën, jo ty e Petrit jo, jo, Logu. mos shaj, Ti mos- therë mos vllazin shaj, qa mos- ma kur. mos shaj, ej, please, mos shaj. please. Po ma ka pru shtu Please. zia me aspirina, tash dy net atë zia. Ma ka pru shtu. Lëne, Nikja, mos shaj, lëne, lëne se flasim privat, him të tre bashkë e flasim. Jo, s'ke Mos që i me me thonë shon me ta, TikTok, me shet please. mirë, jo, ishte. Jo, ma ka bë dhe herë gjëti, jam të ta A thënë kupton. kështu se s'ta kam thënë privat. I herë kam qenë të gatrun me Aronin, ky i thotë vllajt tem jam të bë, tregoj ku është Aroni, ky kishte shku pi kafe me gjithë Fabia Lalën, mshef, kurva muti, më tha njerëz tjerë mu, edhe mshef. Mu më thotë ndryshi, Aronit i thotë ndryshi. Djalë kurva shoku, djalë kurva xhir. Intriga gjith, kuj m'ja fut njëri tjetrin me shit ndaj cop leku. Me fut ndaj cop leku o shoku. Merr në shaf E. tjetrin, merr njërin, merr tjetrin, të rremi tjetrin. A se ta bëhim, ta bëhim ma vonë e sqarojmë të në atë në privat, mas masin me shok të, please. Ma bën mu këtë nërë, masin me shok të. Lëne, Jo, merë Që se telefonin të bjerë kanë shturët, qafi, merë kryte në stani jam të çu be, merë bjerë shturët, bjerë bjerë po jo se bëhet, bëhet, Merë, bëhet please, bajet merë. më shok të, nuk. Flasim më vonë sa Shëm ta ti, rri po edhe është ata unë do unë që ti she, o el djali, ai do që ti shes vajzën gruan unë e të bëje viktimën se Jo, si jo, ja ka jo, ti jo, po mos i një bën ato shok. gjëra. Jo. Nuk i bën ato Po gjëra. jo, më se se jo, bën jo. se si shaj unë Jo. se kjo s'jam Jo, rrethoj më një shit vajzat e fëmijëve. Jo, jo. Djalë shkorrat. Intriga si Lëni pri ata, luj. Na dëna me bë. Na dëna me bë fest, dëna me bë party me të të një, lëni këta shamit, vaj lashtë, ne jena ton shok. Po bo, ka lëni. ka një muj më xia, një muj të mjek nga mrapa, ka një muj. Ka një muj më xia. Po që ata do Petriti, Po, mo mirë, që ti ku thu. njash kontrollit, kanë mëqysh mram, që ti shes në një pjesëtar të familjes tonë lajt, bëje viktimen për me Jo, nga jo, audiencën. A jo, se dini ju? po, Viktor, Jo. nuk bëhet, e din bo, s'bëhen ta gjana, please. Po nuk bëhet atë Lëni xia, se po i jam shto, jam jeni me bo. kontra më xia, të mram E, që ka jeni i bo. Jeni bo nervoz, tash nesër Jo, mas jo, nesër për flitni shtëpi se pak ke më kur mirë. gjon, shët njëri? Jo, jo, kam bë dhe librin përpara atij Petrit Loku, ka hysh kjo mësu se gjitha që ashtu, ka hy me mnimu, ka o, talle dhe rrallë e parë, si i vjeni natë, sa nga mirë dita, pa shkollë, pa dhënë për veti. Qa ma ka e mu për tarë, me pa shku në shkollë, jo me një që bajnë me djele. Aja është gjatë shkërrat, një gjë gjatë sekond. shkërrat. Një gjë, Pe një kanal pa gjë. djelit shtun. Ti Petrit Logu je djalë shkërdhat, je djalë i pa bjes, je djalë pa moral, je djalë pa leget. Edhe do shkosh në piratja se të ka dal video, edhe ato të erdhi natë, pra ne je acaru Petrit Logu, se është i video 3 mirë ditor që t'javë shkojmë piratja. Pra ne jeni acaru ju. E, pra ne Ma jeni kinal acaru. zonin mu, ma, ma hap zonin, ma hap zonin. Tash e po ta hapa, i sekondë nale. Një gjë, please, pashtë më në gjë, a bën për mu më, bro, lëni të shamet, ama. E lash, okay, aty, e lash. Okay. Lëni, bro, please, bën për mu. E lash. Merë e është vesh lash. më vonë, me të hin WhatsApp-ën, fol një si të Jo, doni, jo, ja kupton. Ja kam marrë më shem ram, s'ma ka hap marrë tjel parubi, shem ram, të bëj intriga. I kërkova unë atij Albarubi, i thash, kështu kështu kam i hall, kam kalu ca probleme të mia, kam harxhu do lek, du me bëj lojë të madhe. I thash ata bëjmë bashk, se në vjen ai njëjtë më zhyje në gift. Tha unë me si tha, unë me ty tha nuk du me e bë, tha se nuk luj me shqiptar. I thash a ka mundësi o të më pranosh mu, më japi shkra, takon me më dhënë kra, edhe të fitoj edhe unë në i lek. Më tha mu, okay, tha më kanë sha, tha gjyca TikTokut, po ty do të pranoj, tha, ta bëj me dy tuj. U futë me dy tuj e gjithë. Ky tha mram, pse e bane lojën pa marrë mu që gja ky premier dite. Ku më rrot mu kush është premier dite? Po e el Parubi. Po s'ma ka zhyt kush një dolar kush premier dite më. Rëpte motër një cen mër. Ua as Alban Nikolli, as Fabio Dushko, as Petrit Logu, as njani mër. Rëpte e shpis prej Gjirokastër mër, prej Shkodër, prej Kosove, prej këne mi kanë zhyt mër, një lule mër. S'ma ka zhyt kush tu mër, nane motër, një lule. Mirë, më burr, Edhe mirë, ke se Aleksi s'ka që rëndësi. ndihmove ti El Parubi, nuk erdhën pri nati nane motër, e kam thirrun Albanin në shoku. Hajde të lutem, hajde erdhi Albani, se kërkush nuk dëshin merr vetëm pri nati o xia. Pse nuk erdhën më xia? Se janë njerëz këqij pra, janë njerëz këqij o xia. Pra, pse nuk të erdhën ka Aleksi pra? A more ti mirë ditor, shpun keti pri Shkodrë me marr një mirë ditor, mi ngre kam të o El. E more ti pri nati nuk të erdhën ty. As er Petriti, as er Pavlin Gjoka, as nuk er Mark Zima, as nuk er kërkush, as i mirë ditor nuk erdhën në rëptë e motër, veç Alban Nikolli. As një nuk erdhi vetëm prej nati. Se janë qëta intriga pra shumë. Janë qëta Po intriga. mirë më burr, mirë, su varja kush dojnë marrë, vjen kush zën këshnash. Po qëtë sa ju lene, ta po merr na vesh, prap ta po hi ma vonë në WhatsApp treshe flasim, lene mos hin mu. A kupton? Ta nali live-in ajo bish, dali prej live-i, dalun prej live me 2000 vetë. Ta nalit një mu në privat Petriti. Ta nali. Merre S'ka më telefonin, nevojë ju se ta del bëj fitor. nalni ma vonë edhe ti edhe ai ma vonë. Jo, se nala i ma bish, ai marrën tjekun për famë deri në 4 të natës, o el parubi, deri në 4 të natës atë zia. Ai deri në 4 të natës rëpte e shtëpisë atë zia, burri i martum deri në 4 të natës në internet. Po se nala për kryt natës nuk e nala e njëri smun, a dashuru me këtë o shoku. Me biondinën. Me Ku ke di gjan që kanë o dashuru. shoku. Me ke dashuru më. burr. Po se gjama zia hinën mram, i rrente për mu, kjo biondinja i thote, më ka shkrujt Mojsia. Unë, kjo më kishte shkrujt vetë, unë si isha përgjigj fare. Fare marquna, fare. Fare më ba mu, pralla me mret Petrit Logu. Në rregull Petrit Logu, do hapish telefonin nesër mëngjes je i forti. Ti po të kesh fort, shko dili para vllajt tem ti Petrit Logu, si që dole rrënë e parë. Shko dili. Ata shif, ftyrë. A ftyrë spinos. A ftyrë e poshtë. Lene më së, lene më burr se harroje, kaloje Ka këtë, ngel pa kaloje, lek, këtë. o zia. Po e djali, shi se është, shi se është, zia se ti nuk rrin në internet shumë, edhe nuk e kupton, se nuk të intereson ke punë tuja, jetu sa për Europë, në Amerikë, ke halle tuja, gjana tuja. Këtu në internet shi që kanë, sa këta kanë me stil. Çdo gjë që e kam bërë një gjë të vogël kështu, më ka dal kundra i parë i Petrit Loku. I parë. Edhe me lojën me Grekun që erdhe më zhujti ti 120 k, e kupton? Edhe ai më zhujti një luan, edhe Petrit Loku, hini për herë të parë tha është shqiptar. Pse si thua Alex Vish ky? Pse si tha Alex Vish ky është shqiptar? Po më tha vetëm unë që ta ngjoj populli, Po, që unë baba, Mojsia mos Luksemburgu, fitoj fal. as loja si gjë. Rë. Luksemburgu gjigant krejt. Luksemburgu, çunat e Luksemburgut, me zek me tanë, boba, boba. Për mu, krejt gjiganta. Po qa mo qa cu e sysha, qa mo qa cu. Po këtë do dërejun, Petrit Lokun. Po jo, se s'më ka bo lopa mua, o çuna. S'ka bo lopa. Nuk do dërej Petrit Lokun, më provokon mu, thotë, u fos unë Alex Visha. O, Fos lale, ata, po. çfarë se. Nga? Po jo, ma xia. Po jo, ma xia, se ai pinja dy gota nuk e di ç'a ban. Edhe nuk e di ma se ç'a ban ndarë ka xia. Si kam bërë si Mirë, gjama, po tash jo duhet të me e shpisë. falë se ke tanë këta vite, burr që rrini bashkë, s'ke që mu sha këtë, bu. Jo, jo, Merrni nuk vesh është privat. orë, jam gatru në privat ishin herë me ta, o xia, po nuk kam dalë këtu në publik, se s'kam desh me dhije, nuk është hera parë që gatru me Petrit, jam gatru ishin herë. Po nuk kam desh me dhije në publik, po më ka pre në bjes dy herë. Njëri ka thënë vllajt tem, do t'i bëj prita rolit, ky ka shku ka pi kafe me ta. Ndryshi thotë vllajt tem, ndryshi atij. A kupton? Edhe të dyja ka bërë tash më ka ardh Fabio Lala me video, se e kam kap Fabio Lalën, ka thënë Fabio po është e vërtet. Ky s'm tregot e hiç. E para njërë, e para. E dyta çuna, e dyta le ata vari karin, e dyta më ka pashadi herë në e parë për një femën, shkoj në kret, u taku me vëllezërit mi, e lash rahat prap. Ka javë, hapa librin unë, më ka ngacmu për para, tha, mu ku u bane ti pri fani me bë libër. Po se të vjej natë ty Petrit Luku, ty të vjej natë, ti marrën djekun për famë. Ti marrën djekun, tani ke ngel edhe pa lek, du mi afro Semit. Pa i t'japi lek sa doje, shoku. Njeri kesh. Njeri kesh, mër. E ka e shoku, qa më duhen mu këta. Qa më duhen. Shiku je shtu është edhe jeli dhe ini ju të më pa, 1600 veta. Më vdek nana në qëse më ka një prej mirë dite ma qona me ma dha një krah shtu. Një krah nuk ma ka dhënë, vetëm kush më ka fut nga tres. Një krah marë qona. Një krah një.